Gjenë këtu në Klan Kosova, kur u pyet për Albin Kurtin, tha, mu ka bo dhe ju kom bo të lësëm, kështu diçka ishte deklarimi ti. A ju ka bo dhe juve kryeministri dhe ministri financave të lësëm për shkak të kësaj situatet kryuar? Dashëria që kemi për fëmijët dhe dashëria e fëmijëve që kanë për mësuesin, për neve është imbulon të gjitha ato. Edhe gabimet shumë të mëdha i kanë bërë të fillu prej krerëve të shtetit, të nështë edhe prej presidentes që e qanë mesaj mësusave dënë i fëmijen. Nuk ka kush në këtë botë që përveç prindit e dënë fëmijen ma shumë se sa mësusi. Andaj dashëria që fëmijët e kanë për neve kër shkojmë shkollë, në banë me i harru krejtë të ndë. Edhe fundit në nuk jemi shtresa që nuk duhet me urejt një anë i tjetën edhe para fëmijëve nuk guxoj me pas si mesazhe, me u bë të lësojmë një anë tjetrit, po duhet me pas shumë kujdes si po flitet, duhet me pas shumë kujdes si domos media, e thate dhe ju se fëmijët janë ndëgjojnë prej prindëve, po fatbarësisht shumica e prindëve i kanë qenë në përkrahjen tonë. Një numër ka qenë i vogël që dhëtë në kënë përta. Po i bje që pas ka qenë deklarate gabuar e Ramanja Sharajt një deklarimi tilë? Ndoshta nuk...